si pas drejtorit e drejtorisë e turizmit dhe zhvillimit ekonomik në prezent Agjisë Feqa, tashmë dihet se komuna në bazë të kapaciteteve që ka ndarë për këtë vit mjetet konsideruara edhe për drejtorinë e turizmit. Ai pon se këtë vit ka 30% më shumë turistë në vitin e kaluar pikërisht qytetin e Prizrenit. Fakti se Prizreni si qytet më i vizituar në Kosovë është bërë dhe fal strategjisë turistike që ka Prizreni, tashmë kur janë funksionalizuar edhe infoqendrat. Zakonisht turizmi, nëse marrim një në retrospektivë dhe shohim mundësinë e zhvillimit të turizmit, ne mendojmë se në Prizren kemi pasur rritje të frekuencës së turistëve të cilët vinë na vizitojnë. Sidoqë të jetë, ky vit kalendarik nuk ka pasur rritje në krahasim me vitin para prak kalendarik. Unë kam pritur një dyfishim, me gjithë faktin se kemi pas frekuencë të turistave, ne informatat që cilat ne i marim janë nga infoqendrat cilat ne i kemi të hapura, sepse brenda infoqendrave kemi një listë ku se cili turist se vjen e viziton infoqendrën regjistrohet, pre nga vjen cili është qëllimi i ardhjes. Sidoqë të jetë, ky vit duket se nuk ka qenë më i frytshëm në aspektin e ardhjes së turistëve. Prandaj edhe jemi munduar dhe po mundohemi që të investojmë në këto pikën që i përmenda më herët, por edhe në evente tjera të cilat kanë me qenë atraktive për turizmin. Turizmi është edhe një mundësi për hapjen e vendeve pune dhe jo vetëm stinore, por edhe të përhershme, dhe tani më jemi në ulumtim të rikthimit të disa zeve të vjeta të cilat do të japin prioritetin qytetit të Prizrenit jo vetëm në nivel të Kosovës, por në nivel më të gjerë, shpjegon drejtori Seferçaj. Me qëllim të ofrimit të internacionale, do më thonë, është edhe katë e kemi në projekcion që të ftojmë të gjithë tur operatorët, të cilët operatorët turistik në këtë rast, të cilët mund të organizojnë ardhje të turistave në mënyrë të organizuar, sepse konsiderojmë që këtu kemi një mungesë. Ne kemi ardhje të turistave individual, por jo të organizuar. Edhe mendojmë se kjo do të ndihmojë që në vitin tjetër kemi një frekuencë më të madhe të turistave. Mund të them lirisht që gjatë verës është koha kur më shumë të ne frekuentojmë nga turistët, edhe në atë kohë ndodhin edhe evente ndryshme, siç është Dokufesti, siç janë evente ndryshme si Zambaku i Prizrenit edhe elemente tjera artistike dhe kulturore të cilat ndodhin në Prizren. Sidoqë të jetë, unë jam i kënaqur me numrin e turistave që kemi pas, po normalisht ne duhet të angazhohemi maksimalisht që të kemi një numër më të rritur të turistave, sepse ardhja e turistave krijon një mirëqenie më të mirë të qytetarëve. Prizreni gumzhin nga mysafirët e shumë, sidomos gjatë ditëve të vikendit dhe gjatë verës, duke shpjeguar se ata janë në përfundim dhe të realizimit të disa projekteve, sidomos rrugicave që çojnë drejt monumenteve historike të Prizrenit. Pastaj njëri ndër projektet kryesore është rruga për Kalash Shtetitorja, e cila pritet të rregullohet këtë vjeshtë.